Shqirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë o Kosovës. Personat e paracitur në këto pamje janë plotësisht të pafajshëm, për deri sa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Jemi njësia Alfa Tango 200, njësia komunikacionit rrugor Prishtinë. Jemi duke patrulluar me automjet zyrtar me targa civile, ku si punë e jone e përdeqme është zbulimi i kundervajtësve në komunikacionin rrugor. Kam dalëm tash se ka qenë duke fullu në telefon. Arsyeja e ndaljes është përdorimi i telefonit gjatë vizit. Dhet me prit e kini tiket për përdorim telefonit gjatë kosës e aftonit. Kundervajtësin e lartësekur e këna ndohëllur pasi njëti duke vozitur ka qenë duke e përdor telefonin mobil me dorën e djath. Si pas ligjit për regullat në komunikacionin rrugor 05L088 nini është 231 paragrafi 4 e cilja e ka gjobën 40 euro dhe në fat për 15 dite kjo mund të bëj një pagesë për 20 euro. Tash do të ndalojmë edhe këtë automjet i cili ka bo të i kalim vit plot. A u lodhe, arsyeja e ndaljes është të i kalim vit plot, mundësisht patentin edhe librezën. Kundervajtësin e lartësekur e nalëm për të i kalim vit plot, ku si pas ligjit gjoba është 150 euro, pik negative i ka 2 edhe ju ndalohet drejtimi automjetit rrëna 3 mujve. Jemi në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë edhe tani do të ndalëm automjetin para neve i cili nuk e respektoj dritën e kuqen semafor.
Emra ma juve, a u lodh, mund se shpatenti një brezën, arsynë ndoljas. Po, po, rrë, se kemë si në të kuqën, se ka më nalë. Jo, është shumë në të kuqën, jemë portokal të një, po në të kuqën. Kemë pak si në esë, buda më nalë, që nësë pak të më rovi. Dhe të peprit në aftomjet e kini gjurë, por mos respektim dritës kuqën semafor. Shoferin cilën e nalëm, cilës e respektoj dritën e kuqën semafor. Si pas ligjit 05-088, nejni 19 paragrafi 6, e ka gjobe 150 euro, i ka 3 pik negative, edhe 3 muj e ka ndalez vozitë. Qërna, paten shoferin, mas 3 mujve në fushkosu në trafik regional. Mrena 3 mujve në zvozit. Hadhe notën e mirë.